Nderuar zonja Zotri, nderuar zonja ministre, nderuar guvernator Zukic dhe guvernator Armashu, të dashur miq e koleg, mirë se keni ardhur në ambientet e reja të Bankës Shqipërisë. Dhe gjithashtu mirë se vini në këtë konferencë nivelit lartë, financa e gjelbër në Europën juglindore dhe zhvillimi kapaciteteve dhe një taksonomi. Dëshiroj të shpreh mirënjohjen time të sinqert ndaj Qendrës së Ekselencës në Financë për organizimin e kësaj konference dhe krijimin e mundësisë për të trahur mendimet tona për një çështje të një rëndësie të jashtëzakonshme për të ardhmen e vendit tonë dhe të planetit tonë. Qendra e Financës Ekselencës në Financë, CEF, ka qenë një partner i fortë dhe i besueshëm për ne si Bankë Shqipërie, me cilin do të vazhdojmë të bashkëpunojmë për të ndërtuar politika që garantojnë stabilitetin makroekonomik dhe financiar të vendit. Përmes aktiviteteve të tij, CEF ka kontribuar në arritjen e qëllimeve të Agjendës 2030 për zhvillim të qëndrueshëm duke promovuar institucione efektive, të përgjegjshme dhe të përfshira në të gjitha nivelet e qeverisjes. Ne jemi të vetëdijshëm se ndryshimet klimatike përbëjnë një kërcënim serioz për mirëqenien e njerëzve dhe për shëndetin e planetit tonë. Këto rreziqe, qofshin ato fizike për shkak të ngjarjeve ekstreme të motit ose kalimtare, janë komplekse për të kuptuar dhe për të vlerësuar. Ky kompleksitet thellohet në mungesë të një gjuhe ose taksonomie të përbashkët, si dhe të dhënave të mjaftueshme dhe modeleve empirike e metodave për të vlerësuar këto rreziqe, natyra e cilave është e sigurt, por shtrirja dhe ndikimi i tyre në sektorin financiar mbeten të përcaktuara dhe të vlerësuara dobët. Ndërgjegjësimi global për të bërë pall rritjes së rreziqeve është duke ardhur në rritje. Në vitin 2015, Shtetet nënshkruese të marrëveshjes së Parisit premtuan se do të zvoglonin emetimin e gazrave të efektit serë, ndërsa më pas Bashkimi Evropian vendosi synimin ambicioz për të qenë kontinenti i parë me qasje neutrale ndaj klimës deri në vitin 2050. Sektori financiar luan padyshim një rol të rëndësishëm në arritjen e këtij synimi, jo vetëm përmes përzgjedhjes e financimit të projekteve të gjelbra, por edhe duke ruajtur ekuilibrin e kërkesë-ofertës në tregje. Në të njëjtën kohë, sektori financiar është veçanërisht i ekspozuar ndaj rreziqeve të ndryshimit të klimës. Institucionet publike në Bashkimin Evropian dhe Sistemi Evropian i Bankave Qendrore janë pionierë në formimin e mjedisit rregullator global dhe kanë adoptuar disa prej praktikave më të mira që vazhdojnë të evolojnë. Shembujt e tyre janë frymëzues për institucionet dhe bankat e tjera qendrore të ekonomive të zhvilluara, por dhe të ekonomive në zhvillim si e jona. Të kuptuarit e çështjes së ndryshimeve klimatike, nga këndvështrimi i bankave qendrore dhe mbikëqyrëse, përfshin edhe ndryshime strukturore që do të ndikojnë në sistemin financiar dhe në ekonominë në përgjithësi. Këto ndryshime do të na sfidojnë në kryerjen e misioneve tona themelore, qoftë në lidhje me stabilitetin e çmimeve, stabilitetin financiar apo gjithashtu dhe për përfshirjen financiare. Në Europën juglindore, institucionet tona financiare janë në fazat fillestare të zhvillimit të një perspektive strategjike dhe implementimit të hapave të parë për financën e gjelbër. Ndërsa kapacitetet dhe taksonomia në financën e gjelbër po zhvillohet shpejt, ende ka shumë poshliqe që kërkojnë koordinim të kujdesshëm, përshtatje të herpashershme dhe mësim të vazhdueshëm në këtë drejtim. Nderuar zonja dhe zotrinj, ndryshimet klimatike janë një realitet i pamohueshëm dhe pavarësisht se Shqipëria kontribon në mënyrë të kufizuar në emetimin global të gazrave të efektit serë, pasojat e tyre kanë filluar të japin efektet edhe në vendin tonë. Duke filluar nga bizneset e mëdha tek familjet e thjeshta, ndryshimet klimatike po sfidojnë ekonominë tonë në të gjitha nivelet, duke prekur të gjithë aktorët ekonomik, në të gjithë sektorët dhe në të gjithë territorin e vendit.
Kjo sfidë e madhe kërkon një përgjigje të përbashkët dhe të koordinuar nga të gjithë aktorët e ekonomisë, duke përfshirë këtu edhe vetë Bankën e Shqipërisë. Sektori financiar luan një rol kyç në lidhje me ndryshimet klimatike, të cilat kanë një kosto të lartë dhe janë shumë planëshe. Ato janë burim rreziku për institucionet financiare, por nga ana tjetër nuk ka zhvillim të qëndrueshëm pa financim të qëndrueshëm. Dhe këtu sektori bankar mund të luajë një rol udhëheqës për kompanitë që operojnë në Republikën e Shqipërisë. Kjo do të thotë jo vetëm kanalizim të fondeve, por edhe edukim të klientëve për të zhvilluar modele biznesi dhe investimi më miqësore ndaj mjedisit dhe më të qëndrueshme ndaj rreziqeve mjedisore dhe klimatike. Si një institucion publik, Banka e Shqipërisë është e përkushtuar për të kuptuar dhe trajtuar pasojat ekonomike dhe financiare të ndryshimeve klimatike dhe kalimin në një ekonomi me emetim neto zero. Ne po punojmë për të përshtatur kuadrin ton regulativ dhe politikat tona me këto ndryshime. Ndarja e njohurive, praktikave, diskutimet, trajnimi i stafit dhe edukimi i publikut janë të rëndësishme në këtë proces dhe Banka e Shqipërisë do të vazhdojë të dedikojë burimet mjaftueshme studimit dhe modelimit të efekteve të klimës në stabilitetin e çmimeve dhe në stabilitetin financiar. Këto vitet e fundit ne kemi ndërmarrë hapa konkret për të adresuar çështjet e ndryshimeve klimatike dhe për të promovuar financat e gjelbra. Që nga viti 2018, ne kemi nisur një proces të gjerë modernizimi dhe digitalizimi të tregut pagesave, me qëllim jo vetëm zgjidhjen e përfshirjes financiare dhe përdorimit pagesave elektronike në ekonominë shqiptare, por dhe kontributin në financën e gjelbër. Kemi zgjeruar kapacitetet tona analitike në fushën e ndryshimeve klimatike. Gjithashtu kemi kontribuar në prodhimin e analizave dhe hulumtimeve mbi rreziqet e lidhura me klimën. Në strategjinë tonë afatmesme për vitet 2022-2024, kemi vendosur të monitorojmë rreziqet klimatike ndaj mjedisit ekonomik dhe financiar ku operon Banka e Shqipërisë. Gjithashtu kemi bashkëpunuar me Bankën Botërore në hartimin e një strategjie të gjelbër shumë vjeçare, e cila u miratua në muajin maj nga Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë. Si guvernatori i Bankës së Shqipërisë, vlerësoi rëndësinë e diskutimit, bashkëpunimit dhe mbështetjes në nivel ndërkombëtar për të adresuar sfidat që paraqesin ndryshimet klimatike dhe tranzicionit drejt një ekonomie të qëndrueshme. Për këtë arsye, ne kemi zhvilluar partneritetet të shumta kombëtare, rajonale dhe ndërkombëtare për të vlerësuar dhe menaxhuar ndikimin ekonomik dhe financiar të ndryshimeve klimatike. Në këtë kontekst, vlerësoj bashkëpunimin ton me Qendrën e Ekselencës në Financë, CEF-in, antarësimin ton në vitin 2020 në rrjetin për një sistem financiar të gjelbër, si dhe bashkëpunimet tona të ndryshme me Sekretariatin Shtetëror për Çështjet Ekonomike, Sekretariatin Shtetëror të Zvicrës për Çështjet Ekonomike SECO, iniciativën e Vienës, Bankën Botërore për programin FinSAC dhe shumë partneritete të tjera. Zonjë e zotri, kohët e fundit, sfidat me cilat jemi përballur janë të shumta, komplekse dhe shumë dimensionale, shpesh të ndërvarura me njëra tjetrën. Ne jemi të vetëdijshëm që ndryshimi nuk do të ndodhë brenda një nate në këtë kontekst. Sot duke nisur këtë konferencë nivelit lartë, dua të theksoj rëndësinë e financës gjelbër, jo vetëm si një përgjigje ndaj sfidës globale të ndryshimeve klimatike, por dhe si një mjet për të garantuar stabilitetin makroekonomik dhe financiar të vendit. Një gjë është e sigurt se kostot apo dëmi që do të shkaktojë mosveprimi do të jenë shumë më të mëdha në këtë drejtim se kostot që do të vinë nga marrja e masave për të minimizuar rreziqet në të ardhmen nëse ne nuk reagojmë sot. Prandaj ne kemi nevojë për politika të fuqishme, për bashkëpunim dhe për inovacion. Duke punuar së bashku, mund të shkëmbejmë eksperiencat dhe të ndërtojmë një të ardhme më të mirë dhe më të qëndrueshme për të gjithë. Sistemi financiar luan një rol shumë të rëndësishëm në këtë proces. Me përgjegjësi ndaj brezave të ardhshëm, le të angazhohemi sot për të pasur një ndikim pozitiv në të ardhmen e vendit dhe të planetit tonë. Nuk duhet harrojmë se ardhmja do të marrë formën e asaj që ne zgjedhim të financojmë sot. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, unë do t'ja kaloja fjalën
zonjës Jana për të bërë përshëndetjen e konferencës në emër të CEF-it. Faleminderit.